Shumica e popullsisë në vendin tonë është konsumatore e rregullt të duhanit. Ky fenomen sikundër në shumë rrethe të vendit edhe në Shkodër është në nivele shqetësuese. Ajo që specialistët konstatojnë si alarmante është fakti se numri konsumatorëve të duhanit po rritet tek adoleshentët. Të rrit pra snobizmi, si më duket se diçka jam sepse kështu fillon duhanpimja. Të duket vetë se çka je. Bindni aty në jeta boshe. Të rrit nuk merren me aktivitete produktive. Nuk merren me aktivitete punët, me aktivitete prodhuese, me aktivitete kulturët, pasherë do të merren me oksigjenash. Kjo është një nivel kulturët që lën shumë për me dëshëru. Sipas specialistit të shëndetit publik Zamir Dhazani, femrat kanë tendencë rritje të duhanpirjes në krahasim me meshkujt. Ky fenomen po e vërin me re edhe te vajzat e reja. Është një kulturë mjerane. Edhe nuk është thjesht tek apo egoja e saj, si un po e pisë, është puna jeme. Jo. Është e pamjaftueshme. Ajo nesër ka për të bërë non. Edhe na bjen për veten e saj, për shoqërinë ton, për popullin ton, një individ pse? Aty fillojnë problemet e shëndetit. Edhe te një non duhanpirëse, na jep shoqërinë ton një fëmijë problematik. Në vendin ton duhanpirja tek të rinjtë vijnë të jetë në nivele shqetësuese, e teksa në raportin e fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, duhanpirja në nivel global ka pësuar ulje tek grup mosha 13 deri 15 vjeç, e kundërta ndodh tek ne.